aveți de patronajist, eu vor să. Pașim și mă întreb duge da voi. O zot de patronajist. O șo cu patronajist. O șo cu patronajist, pa. Mi vreau mai leoma. Tu e ni mă, si eu calomi eu eu, a e ni mie. Ai po mirë. Si po e emisioni mă. Mashallah, mashallah. Imagjino sikur ti ishit ta vazhdu ke ne do shkote emisioni vaj fare. Jo, se s'do, s'do kritikonim dot qeverinë në burë. O mund ju kisha sjell shefin e moth që i mushat ligat në intervistë ke juore. Po çaj në lisë. Se më dëgjova vin moi. Po çaj të bëjmë pyetjet që do ai, si. Po ja më mund ti boni gjasme po i bëni vet ju. Po ça gjasme, ne do bëjmë pyetjet tona. Po ku është digniteti këtu? Ku është burreria? Digniteti aty ore, koklesh pas merr vesh ti. Te lekë, te lekë. Mama, keni pa arritit e, keni pa gjonat e bukura më. Po, po verbohemi, po verbohemi në arritit, a kupton? A keni pas i kalulzu kë vënë Loma? Me ndërtime, me lulishte, me koshti biçikletë, na shmet tona gjonat me Loma. Sidomos ndërtimet një. Po hamë, a keni pa? Kan lulzu pallatet. Me rregulla, me ligje, me gjitha gjonat. Sa rregulla? Jam lodhi aty në ndërtuesve, rrup supja boni. Ska, ja pasaj ishim të këshuata, gjej sheshe bo për sheshe sin kohën e sales. A, për këta që... E peqa i boni ja usukë e ustrojt gjitha katet paleja, Loma. Po, kishim për paleja, këta. Po, la, se ishim të këshu, hajt ma se s'na shef njëri, hame se se kam e njëri. Na pesa gjash katet paleja, këta. E ta morë dhe shefi moth, që i marë shatë ligat, e martë nga dite ju e ishala. Po, ja se përstrojt e ja shiti prapë. A vash, ja se përstrojt e ja i. E boni ondrë në realitet. Ja u shesi po prap tyne. Dhe jo pagare. 233 euro metri katrore, Loma. 233. Kokrën, kokrën, pa e dhe ty. Po që është e qmim skandale, a vërdani që atua. Se, që qmim skandale visa. Janë a 1800, 2000, 2500. Që shko 200 euro. A se ka shita i sa metri druve. Se u lumiot. Po këta e kam bo vete, Loma. Si e kam përvetë? 500 euro shko metri katrori ndërtusit? A, të ndërtesës pa le, po. Po, po lek në dej, nuk do që ka falsifiku firmat e atyre për nërve, ja u ka morë tokën për të popëllat? Po, do lek, do shumë lek. Po, daj, do lek. Po, po, ajo taksa ndërtimit, po ishte 5% që lalit. Po, ajo të këput një. Ajo e rritë direkte. Po, që të folere? Ore, po, po ajo taksa zhurmës e ishte 10.000 euro në mujë. Taksa zhurmës? Po, Loma. Se dejnë në dytë notës, punojnë betonierët e Loma. Mas betonierët fillojnë këto matrapiqet, jo, ne montim dritare, jo aji që prët plakën me trëho, se do punojnë. E ti paguan lek. Që mos kapin i papërgatit e Loma. A, paguan lek që mos të thot gjë njëri. Po që, po mos të gjë njëri, po edhe njërës të njënë më mirë e Loma, se për shemu, punoj betonierët dhe im dytë notës, nuk fillojnë matrapiku, dhe një që zjojë që si halla 4 të thot që ka po bakie, që ne këtë zi. Po, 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 po. Po për ju përmënojë në arë që nuk të adinje, nuk të adinje. Ore, a i flejt gjume i bo ondrat realitet që është e më në ondrë, që martë nga dite ju ja ishala, e fitofte një 56 mandate ishala. Se ishtë në sunë kohën e salis ju që ndër këto kur dush, si dush e qysh dush e anë e kënej. Po njësoj është bërë, burë, dhe atër e ndërtonin pa kriter ku kap gje vënd, bosh dhe tani e shumë. Dhe nëse kapin dhe një me qpimot lirë, jo, edhe tani, edhe tani, edhe tani, ndër këto si dush e ku dush, po ka dhonë shefi math urdhër. Vetëm ke lana mos ndërtoni, se në këthejnë një sinkone që flarë ku sinkone e sale. E ne mos ndërtoni kioska, e ka thënë, mos ndërtoni kioska, vetëm kula, palate. Palate, Allah, që kur të vinë të atë hujtë, kënë që të shofin e, që të shofin e kioska te. Vë vra, vë vë këtë drejtë, tamam. Vje ke që te lana nuk duhet bojnë edhe jo kioska këshu, ba e leshtë. Pa, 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 se nuk e blenë në investime, për një pa, pa, kioska bëjnë një gjitho, pa kula kush bëndodhe, për një pa, për një ka një lëzu Tirona, ne po munojmë i të ashtrim gjithë Shqiprim, fakt, po ha, për në të regullam i Tirona. Ore, shtrieni, shtrieni, serios. A visto, a ke shpiti e visto, apo e me qira? Me qira, jam. Do të regulloj me i shpi me këto 233 euro metri katërorë ndë. Se të duke shtisë e si tipi intelektuali. Po jo, se është për shpi më për mua, është për ata... Ta regulloj lomi një otërë, thjeshtë anë të ashtohu ke ne, kur vim votimet, në listë të qënët e gjajës, qënët e tezës, që ke fare fisa të të lagjës, votoni për ne. Po sa vota, sa vota bën shpia? Ore, do të diskutoj, 1 plus 1 do të 2 plus 2. Apo 2 plus 1 plus 2. 2 plus 1 me 2 banja. Me 2 banja, ato do të regulojmë nere me 1.200 vota. Zare? 1.200 vota, ato. Ore, do të regulojmë lomë njët e në kredin të mash me 0%, pa komision. Mirë, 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 atë të vlasim, atë të vlasim. Si du? Ja të mëndojmë.
Ta mori shishe unë të vijan e nga studio. Po, po, 1200-300 vota, nuk jam pak, o bërë. Pa, nuk jam pak, po merë gjitha të shpime 233 euro metri 4, e në me kredi pa komision, me përgjini të tjera. Do marrësh 30 milion, 30 milion do lejshë, lëma. Mirë, mirë, atë shishe... Nuk kalok ke këto kredinat të këqijare. Mirë, Gjagji. Nuk kalok ke për marimi, se jo mund këtu. Mirë, mirë, atë shishe në mere, jërse. Unë për ju për më njohan, se juve do jo lëmë këtë Shqipërit bukës, do a mori me vete. Ane ta shtypi njëri këtë... Ja, ro, ja, ja, tova 2-3 vjetë, kusë do dhe mësojnë mëse në rëzë. Nuk mbyllë e të mërë, nuk mbyllë e E ne hapni sytë me ato kritikat e. Hapni sytë po theme. Nuk të njëjmë se e kemi mëllë, po hikë. A që po. Ore, unë se me këtët, bëmi apel në teleshikusve. Ju lutëm teleshikusve tani, a 1200-300 veta, në qofë se do një të bëhet visi me shpi. Po, se visi ërë. Vota ja. Po, klesho. Po, mi më se shenë. Sa po u futën rrath dhe garsonjerët. Po, hikër e tre. Garsonjerët. E do, ko klesh i garsonjerët. E do, jo, më paritës.